Kanë fillu të pi drogë për shtëpia, rëpte e motrën e çuna. Gjithë, ti ke brezi. Edhe u ktheva në Shqipëni e çuna, ti një mu, për mi shit nga droga. Më tha Zoti të lutem ktheu Mojsi, se janë të pi këtë drogë njerëzit edhe pishin për shtëpia. I ta i gjeta do kalamaj, pse pini drogë, tha na e kanë Kan dhënë thonë njerëzit. zonë lëvi tërë dëda. Kurrë për je, ti nuk mundesh më bo as pejgamber, as evlio, as eulio. Se pejgamberi i dërguni Zotit. Kurse frymëzimi i Zotit është Hazreti Isai apo Jezusi, si e thu ti, e tjetri, ajo frymëzimi i Zotit. E ti nuk mundesh me shku te themrat e atij nga frymëzimi i Zotit. Për rera, lek të llof. Të kena zgjedh ty. Se llohet për ty. llof. Ngëm. Jena Po të ashtu. zgjedh e të zgjedh Mojsia vetë o figurë. Ndoshta të zgjedh ty o figurë. Të zgjedh. Haj me det. haj. Hiku trunin unë. Okej, Viktor, ti je më si, ti je më i fort. Jo, s'jam më Qa? i forti. Unë me që jam të pa bish, kam fillu të besu shumë ke Zoti tani edhe do më zgjedhi vetën. Dakor, ti ko më zgjedh ti më e mirë. Ë? Qa? Po çfarë të bëj o bish? Edhe mund të zgjedhi. Qa është ove? Po pse se pranon Mira, një herë me mira. thënë po, mund të jetë e vërtetë o bish. Tën, famderit lo. Donem. Po shën. Ti ke brezin. Okej. Nes, zë. Ngjaj herë, ngjaj ti shën. Pastaj zë. E prit rrim bëjmë mohabet, Jesi. le lojën o bish. Hajde Hajde. bëjmë pak mohabet. Zemra vashtri. Ja, ja qëte finalën, edhe une do të hop buke, do të dal Okej. pak kam të hop. Okej, a do bëjmë mohabet herë. Gusht. A ke pa Muhameti ka qenë dini moshën 34 vjeç. No, ka du me po drejt muhabet për fej, lo. Mafioz. O, lo. S'du me po muhabet për fej? No. Në për shtëpia hajdut gatresqar, çështu. O, lo. Unë personalisht kam respekt edhe për katolik, edhe për musliman, edhe për jahudit, edhe për atë kam respekt. Sa as ata s'kan marrë me mu bashkë në vërë, nuk kanë më përgjegj për mua. As nuk kam më përgjegj për të. As nuk kam me hongër bukën, as nuk kanë më hongër. Edhe kështu që kam respekt për të tonë bashkë. Edhe kështu që s'jam për me bu muhabet fej, vëlla. A ke lexu Kuranin o bish? Unë e di edhe Kuranin, Okej, edhe ato- Biblën, edhe kanunin. E di edhe Biblën sipas Mateut, sipas Gjonit, sipas Markut, sipas Lukës, e di Kuranin, e di kanunin, po nuk jem për asnjë muhabet, vëlla. Po edhe Po më vëlla. figur. A do me bë muhabet si njëri? A ka qenë Muhameti deri në moshën 34 vjeç mafioz? Po jo. Kash. Nuk jam për kësi muhabet, vëlla. Nuk ka qenë. Ka qenë pra. Nuk jam për kësi muhabet, vëlla. A di se Mojsia ka qenë Mojsia ka vra tjetrin dekun tokë të bish për me ndihmu këta slavrit. E di. Muhabet, thotë. Jo, Po, mirë, ha? atë, Okej, e di. ndrojmë. A shef pra. Po, do ndryshojmë. Ja. Po mirë u zhburgaj. Dilebani koment që ti burri thuj Ka ndroj temën. ka thënë ndro temën, thot Mirushi. Po ndroj temën vëlla jam se që Ndrova. që zi jam të mundu më tik temën vëlla. Ndroj temën. vëlla. Ndrova. Thash qes mesh pak. Ndroj temën, mos e ban njëri interesant. Okej, e lashë. E lashë, pa të. Thash qes mesh një herë bish, bëj bash me dal mesh krejt. Rë. Ti i truni një herë. Thash qes mesh e bish. Të mik më trunë e shok se nuk kam shonë herë kishë xhami. Ja, ti nuk shoh në në motë për ke. Ti e bish. Mirë vëlla. Ata mi zati, ata mi zati, mund ti është djali kesh i mirë, ti ke një zat mirë është shanë djali, se ti i mrën katoliktër. Kjo është e vërteta figur, musliman një, edhe flet mirë për katolikër. Te e kia patriot. Kam pse me fol keq. Se me mund vërë nuk kemi orë ti as kush vëlla. Në motër. E më ka shkruajt mu në privat atë çuna, më ka thënë i du katolik një lloj si musliman të. Po e du vëlla, normal që i du. Derisa nuk i marr me mund vërë, derisa s'ki marr me mund vërë, derisa nuk ki me përgjegj për mu, nuk ki me kon hak të emin, normal që duhesh. o. Ta di. Gusht. Se si gjujnë këta shakisha. Më të zë. Gjuni sa dëni shakisha jo patriot. Të rrezikin e. Sha ke kesha. Jena një, për e di, jo, një nuk jena aty në anë e motra aty. Katolik janë të partë aty mirë është burge. E din muslimanëve. Po lebe këto tema, o Viktor Doda. Te do me orë gjithë ditën më të shonë onën ta ashty aty si katolik tjetri. ja. Po vazhdo me tu Lesh. më Sha, Ka në në koku zoti madh. O Viktor Doda. Si katolik, si musliman, jem shqiptar, jem shqiptar, jem një, jem vllazën, dakord, jem vlla. E Kjo lama, e lojë lama, TikTok. na falë tre rushët. E lama. Lere më këtë ma beta më këtu. E lash, okej, e lash. E lash. I ke brezin. E lash. Ta ozam. Sa të thanë të erdhi, ke se të thanë erdhi. E, bje, e lash, një mami. E lash. Po. Po Besmir Kastrati, ku jo vëlla? Këtë finale.